Po tani këta me sa duket nuk kanë këllëqe për qenë politikan normal, pa le pasaj për t'i konsideruar si bura shtetit. Bura shtetit. Sepse buri shtetit, ose një politikan serios, kur e thot një fjalë në publik, i qëndron fjalës deri në fund. Mua mund të më ndodhë për shumë që nësë ndaj të ndajmë në pikpamjen time nga Zoti Basha. Sepse me Zoti Basha mua kam më bashkuar sot pikpamjet. Ta është këj projekti, unë kam 2 vjetë që luftoj për të, pashë dhe Zoti Basha kishtë e të njëtën mëndje, u bashkuam dhe e cëmër para. Por nëse ndajmë nësë nga Zoti Basha, unë nuk kam për të shkuar kur të kundër parimeve të mija, kundër qëndrimeve të mija dhe të gjbëj veten time. Pra, nuk e kam të lidhur këtë me emrin e një individi të caktuar. Kjo është këtë Zoti Berisha, apo diçka dikush tjetër. Nuk është çështje inati, as karakteri. Është çështje e një principi të rëndësishëm në politik, ku në situata të qarta, ku nuk ka ndryshuar asgjë nga rrethana që të përzaktuan ty qëndrimin primar, të ndryshosh befasisht dhe të bësh një kapërcim. Natyrisht, pastaj ky është banalitet politik, është imoralitet politik, është amoralitet politik. Është çat duash, por diçka, një lëvizje për interesa të demokratëve apo për të mirë publike, kjo nuk është. Për Partinë Demokratike, jo, jo. Kështu që më mirë që ndodhi kështu, që Zoti Bardhi dhe të tjerët u ndanë qartazi, nuk u ndanë pardje. Ka një vit e gjysmë që Zoti Bardhi, siç e ka thënë vetë, nuk e ka ndjerë vetën mirë te Partia Demokratike. E ndoqë janë intervistën e tij në televizionin tuaj para 2 ditësh, dhe ai tha tekstualisht që unë nuk jam aventurier, tha, që kur shikoj që humbasta në një, le të themi, një nisë të caktuar, në një aksion të caktuar, të vazhdoj të qëndroj me këmbë ngulje në atë nisën.